Tre të dënuarit që u përpoqën të aratiseshin nga burgu gjatë fundjavës do të vijen për 3 muaj në izolim. Kështu vendosi sot gjykata e Tiranës duke miratuar kërkesën e prokurorisë për ashpërsimin e masave së sigurisë. Arbër Cekaj, Fatmir Pietri dhe Lulzim Çepele akuzuheshin për tentativë aratisje dhe goditën një gardian në krye të detyrës. Cekaj i dënuar për trafik droge, Pietri për një seri grabitjesh me armë dhe Çepele për prostitucion, vunë në alarm burgun numër 313 të dielën. Gjatë seancës së sotme, Cekaj mohoi se kishte planifikuar aratisjen, duke theksuar se kishte dalë vetëm për ajrosje. Rreth orës 15, Çepele shpërqendroi gardianët duke prerë venat e dorës së djathtë, ndërsa Cekaj dhe Pietri zbritën në një litar të improvisuar me çarçaf nga zona ajrosjes së të dënuarve tek pjesa e administratës. Gjatë përpjekjes ata kanë sulmuar dhe një gardian i cili ishte lënduar, megjithatë policë të tjerë ndërhyjnë duke i kapur pa u larguar. Për këtë rast ka nisur hetimet shërbimi kontrolli të brendshëm në sistemin e burgjeve. Autoritetet dyshojnë se materialet që u përdorën për planin e aratisjes u mundësuan nga një punonjës i burgut.